Më shumë se 200 qytetarë të fshatit Shkopet rrezikojnë jetën çdo ditë teksa kalojnë mbi këtë ur për të dalë në rrugën nacionale. Pak javë më parë ura u dëmtua si pasojë e tejfryrjes së lumit të madh, duke e thyrë atë në mes. Donca ura në fjalë është kret metalike, prurjet e lumit e dëmtuan duke ndarë në dy pjesë. Forma aktuale e urës është falë kovave që e mbajnë nga lartë, pasi shtresa është e shkëputur në mes. Jashtë kamerat banorët e zonës shprehen se askush nuk ka shkuar për të ndërhyrë, megjithëse sipas tyre nuk ka shumë punë për të rikthyer urën në gjendjen e mëparshme. Banorët i bëjnë apel pushtetit vendor që të ndërhyjë sa më parë sa ende nuk është shkaktuar ndonjë tragjedi. Më problem kalimi në këtë urë është gjatë orëve të natës pasi rreziku për të rënë nga ura është shumë i madh.